Ç'kemi, shqipe? Për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Është njëri që ka kohë që më ndjek, me rëp shtëpi, vetëm nga ai nuk do të shaj, sa kisha mend me shajt. A, bravo. Dhe shiko, po edhe unë ti po shaj, do shaj edhe unë. Po se Po mirë, mirë. Jo, po më thaj, me rëp shtëpi nga ai sa kisha mend me të shajt, më Ka thon po ai. Klerio si burrat para 2 netësh. E gjova me moment. Mos bëj Ora, gabime. tha njëri me rëp shtëpi, është njëri që më ndjek historikisht, edhe kur kanë ndjek ka 10 000, 20 000 vetë, ndaj gjithmonë më rri këtu, vetëm se më tha ai nuk të shaj, me rëp shtëpi. Për kokë familjes. Qa ke bën ai gjë? Një ke qenë. Ose ke një në pozitive na thinë, po s'e rren. E, po edhe atë, le se gjuna Allah, mos i thej për maman ashtu, Allah, ashtu. Gjova ata. Shaj ata të gjeneroj, be, mu të qatë të. Po jo për maman. Sura të pikën e dop ti kam gjetën aty. Ato folin greqisht, sepse ke një këtë jam Spanjë. A? Po jo s'pa jam e për kokë familjes, o Allah, se s'gjinjej. Pushoj herë ti ngjoj. Scusa, scusa. Jo se në Spanjë duket që nga. Scusa, dove siamo qua? Tarragona? Tarragona. Tarragona quhet e, se harrova. Ja, e Qa dëgjova. po Barcelona, ti që nga atje ku janë gjithë jugorsat, vlonjatët. Që ke vlonjatët? Alo. Hajde. Që ke vlonjatët? 10 minuta largje. E, ato bëjmë në lojë. E. Hajde los. Ndalë. Bëjmë me dënim, t'japi çik fan. Po qa fame të më japësh, më je i dobët. A me tash mos ta Hajde, bë hajde kot. ndarje vlosi me Mos ta bë kot tani për se dim që je famoz. E, po si, se dhe dhe E, dora. e, po si të shfrytëzuan kështu, o valla, qa fame ke pas ti, morën famë nga ty njerëzit në fund fare ta futën qiell. E, po, e, ja. Ja, këtu ke fol tamam si pukjan, në se. Qa i kam bërë unë njerëzve, o faje. Dhe bashkë jemi zi nga dy herë, si jemi parme. Qa i kam bërë unë atyre që i dhash famë dhe e, më larguan të gjithë. E, me rëp shtëpi. Po ti li çika por ti mi vend tjetër se na shordhun ata kurva ato plaka. A, bu, Allah, kam porositur. Kam porositur. E, Hajde, o diamant. E, për jashtë, ha. kur diamanti me rëp shtëpi rritë ka 5-7 mijë veta në live, ne me rëp shtëpi e shumë, s'kishim mi akoma në TikTok. E lash, o, e lash. A ma me më si të shfrytëzuan o. Po qonë kjo Armando Kumaraku, po qonë atë lajë. Mos e fut, mos e fut, mos e fut. Nuk e fut se e do filloj të shaj. I thash, Shan shane po ja qiro pastaj unë aty. Jo, valla, e të kam bërë denoncim, kujdes. Kujdes se të kam bërë denoncim. Kum ha kari mu për denoncimin atë një, po ta kari. O, që fol Klevio si burrat. Unë era parë që gjova që fol tamam. I tha, prej tyre dhe Faeza, që të shumë atë. Diego ti o ti o komentu si thjeri, dik se ta qipa motë. Që që të kam bërë ty, o dha, sikur ti ke sharë gjithë Kosovar. Nuk mund t'i sharë këto gjithë. Nuk shash një dy që i kam bërë vetëm. A? Je bërë objekt i shtetë edhe njerëzit të dinë sikur je rob i keq. Tani të në allon mend ti apo si e kjo? O erë, ik se ta qipa motrën ty. Ik se ta qipa familjen. Po ti tash erdhe me na dhon mend ti ka shaj, ka shaj unë tani s'po të marr vesh. Kjo për shanti, mua. Jo, jo. Ora po shaj. Kjo budalla me rëmë të mirë. A zuna besës shajere. Po jo, po Këna ti shallë, të si bëjmë për rob të shtëpisë rrenë. Robu pitha i që e ka me mua. Një rob qose e kam me ty. Robu pitha i që e ka me mua. S'ka s'mo njëri. O, Kari mos o, e o tini, o tini, Jo ti. ik se ta qipa po. O tino, ik se ta qipa familjen. Atë do të ka, e, di si do të ka ty unë, be. Do të qi motrën, pjethën ty. Ti me të kap. E, shikon këtë thikën e bukës. Shu ka me ta pre fytyrë. Ka pi rrët ka unë ja shi rrët vetë do kar, me rrët Një më moto qiti Unë se du mo vetin o kar, unë dale shi me, me live up. Lola jote, ti po e Lola, këtu. Unë tani do të vjen Lola, do ta shi live. Mirë, se ta shi familje, se ti shi varë tani. Se ta shi familje, se ta shi familje. Ik se të shi varë, rrët qim. Ik se ta shi berasën, ta shi familjen. Ta shi motrën, rrët qim. Lola, Lola. Rrëpçim, rrëpçim, rrëpçim. Ik se ta shiva motën, rrëpçim, ik se ti shiva rrëpjë dhe rrëpçim. Rrëpçim. Kjo angë është pulla se ti shiva motrat. Pjë dhe rrëpç. Si me qenë ruta peks. Ashtë e tjerë, shiko ale, rrëtkari. Ashtë sa rrëpçima është. Trego mu, beras, kjo beras rrëpçim, re. Qa pret nga beras si rrëpçim? I goti Mari, Mirela se ti shiva rrëptyre, travestit rrëpçim djalë, se ta shiva motrën. A shiko tjere, ale, pse s'fol tani? Kar.